Historia e mbretit Grabosi të Ilirisë. Mbreti Grabosi, i njohur ndryshe si Grabi I ose Grabosi I, është një figurë e rëndësishme në historinë e Ilirisë, i cili mbretëroi nga viti 358 deri në vitin 356-5. Ai ishte një prej mbretëve më të fuqishëm ilir të kohës së tij, veçanërisht pas vdekjes së Bardhylit në vitin 358-5. Ky artikull do të eksplorojë më thellë biografinë, kontributin dhe ngjarjet kryesore në jetën e mbretit Grabosi të Ilirisë. Biografia e mbretit Grabosi. Grabosi kishte origjinë nga fiset e Grabëve, një shtëpi mbretërore ilire. Megjithatë, ky fis mund të ketë qenë përfshirë në kuadër të mbretërisë së Taulantëve, nën udhëheqjen e së cilës Grabosi u bë mbret. Shteti i Grabëve ndodhej në rajonin e Mirditës, pranë liçenit të Shkodrës, në veri të territorit të sotëm të Shqipërisë. Ky rajon ishte i njohur për burimet e pasura të bakrit dhe hekurit, dhe ishte jashtë sferës së ndikimit të Filipit të Maqedonisë në zonën perëndimore të liçenit. Grabosi kishte një lidhje të hershme me Athinën e Vjetër, duke u bashkuar në një aleancë me ta në vitin 435. Kjo aleancë u konsolidua më tej me martesën e tij me Euriatën, një vajzë të një mbreti ilir të Maqedonisë. Grabosi dhe marrëdhëniet ndërkombëtare. Grabosi u bë një figurë e rëndësishme në skenën ndërkombëtare pas vdekjes së Bardhylit, mbretit ilir i njohur. Ai nisi negociatat me Olintën dhe pritet se ka ofruar një aleancë për të rivendosur marrëdhëniet me Gadishullin Halkidiki dhe për të kontrolluar minierat e argjendit të Damastionit që ndodheshin pranë liçenit të Lynçnitis. Megjithatë, kjo aleancë u anulua shpejt dhe Grabosi gjeti një aleancë më të fuqishme me Athinën. Në vitin 356-5, Grabosi krijoi një koalicion me Athinën, mbretin Paion, Lipeion dhe mbretin Trakce Tripori. Ky koalicion u formua në ndikimin dhe urdhërin e Athinës, me qëllim që të kundërshtoj fuqinë e rritur të Maqedonisë, e cila ishte nën udhëheqjen e Filipit I. Megjithatë, ky koalicion u godit rënd nga trupat e Filipit, të drejtuar nga generali i tij Parmenioni. Grabosi u mund dhe u detyrua të bënte një aleancë me Maqedoninë, duke izoluar shtetin e Taulantëve dhe Parthinëve, të cilët u bën aleat të Filipit I. Dhe pas humbjes së koalicionit të tij, Grabosi humbi pozitat e tij në skenën ndërkombëtare. Pas vdekjes së tij, duket se pasoi pleuratin në udhëheqje. Pasuria minerare dhe mbledhja e monedhave. Një nga aspektet më të njohura të udhëheqjes së Grabosit ishte përqendrimi i tij në pasurinë minerare dhe monedhat. Rajoni i Mirditës dhe Shkodrës kishte depozita të pasura të bakrit dhe hekurit, dhe Grabosi doli në skenë me reforma monetare. A i nxori monedha të reja bronzore. Referenca. Harding, Philip. From the end of the Peloponnesian War to the Battle of Ipsus, 1985. Isibën 0, 521, 29,929, 7. Studies Concerning Epirus and Macedonia Before Alexander, Volume 2 of Collected Studies, Nicholas Jeffrey Lempire Hammond, Hakkert, 1993, p. 106. Negulla Hammond, The Macedonian State, 2004. From the End of the Peloponnesian War to the Battle of Ipsus, by Philip Harding. The Cambridge Ancient History, The 4th Century B, saw, Volume 6 of the Cambridge Ancient History, Ireworth E. Don Stephen Edwards, ISBN 0-521-85073-8, ISBN 978-0-521-85073-5, authors, de Malays, John Boardman, Tambridge University Press, 1994. ISBN 0-521-23328-8, ISBN 978-0-521-23328-4.